ta krijuar një parti. Por ama e ka frikën pra, që ata mund ta krijojnë, ata mund të mos ta kenë forcën. Po e ka Rama frikën që mbledh një asamble duke bërë kritika të kësaj natyre, është kjo frika e Ramës. Rama i mban gjithmonë peng dhe nën presion personat të cilët krijojnë fluks politik, të cilët janë faktor politik dhe ata të cilët janë klan politik. Çfarë do të thotë? Ata që vinë nga një shtresë e caktuar. Dhe po t'i vëmë re, të gjithë emrat që janë goditur sot, vinë nga një grupim. Mos i marrë me emrat, që nga Etjeni, Erioni, Olta dhe gjithë vinë nga një grupim politik. Si janë edhe shumë, dhe... Olta, Spiropali, më tha Lavdrimi, pa mërë se se kam parë sot të qarkulloj. A do t'i numëroj një 20 emra unë? Po, mi numëroj. 20 emra t'i numëroj. Po, dhe më thua e kujt grupimi i përkasin, po nuk duat, nuk më kryesoret. Dhe, nuk, janë, po dijen janë të deklaruar, tre i ke ministra njëherë. Tre i ke ministra, nga Arbi Mazniku, Etjeni, do të thënë, i ke tre i ke ministra, a katër i ke ministra, edhe një 12 janë deputet. Kush janë këta ministra? Por unë nuk po them që janë të grupuar dhe njëherë. Okay. Nuk po them që janë të grupuar. Po kanë rrezik të grupohen, po. Dëgjoj, Rama ka dy rreziqe. E para një organizimi, një grupimi politik, i cili në mënyrë hipotetike mund të ndodhë nëse krijohet një përplasje, dhe e dyta, një mega skandal. Nëse ndodh një mega skandal, atëherë mund të rrezikoj pushtetin, po jo nga skandalet. Nga skandalet Rama ka dalë më fort kryesisht. Po kush do të ishte një mega skandal? Çfarë do të ishte një mega skandal? Çfarë do të ishte një mega skandal në këto kushte kur... Po mega skandale mund të ndodhin edhe me faktorin ndërkombëtar. A, kuptoj. Pra, mund të ndodhi që, do më thënë, integrohen skandali korruptiv e tjerë, përfshirë me faktorin ndërkombëtar. Po deri në sot, po të nuk ka është arritur në ato nive. Pra nga skandalet e vogla, unë mendoj që ka dyfishuar votat në zgjedhjen. Shkon, që ne kemi dhe një kështu perceptim relativ mbi madhësinë e skandaleve apo mbi çfarë është skandale, mega skandal.